Itali për veprën penale trafikim i qenieve njerëzore. Emiliano H. me banim në Durrës, pasi rezulton i dënuar në Gjermani për trafikim narkotikësh dhe pastrim parash. Edlir H., banues në Durrës, në lidhje familjare me Emiliano H., pasi dyshohet se gëzon pasurit të prejardhura nga krimi. Këta individ, si subjekt i ligjit special, duhet të përgjigjen me shkrim të gjitha pyetjeve të OFL-s dhe përgjigjet e marra do t'i dërgohen spakut, i cili do të vlerësoj dosjen e përgatitur nga OFL-ja mbi aktivitetin kriminal të këtyre subjekteve si dhe pasurinë e tyre. Sa po të bëj këtë vlerësim, spaku duhet t'i kërkoj gjykatës speciale masën e sekuestrimit për pasuritë e subjekteve dhe pas sekuestrimit në jo më shumë se 6 muaj, gjykata speciale duhet të vendosë për konfiskimin përfundimtar të tyre. Me marrjen e masës së sekuestrës, çdo pronë e subjekteve do të administrohet nga agjencia e posaçme e Ministrisë së Brendshme. Vetëm banesa mund të vazhdojë të përdoret për strehim, por nuk mund të shitet dhe as nuk mund të jepet me qira nga subjekti. Të gjitha subjektet e ligjit special, pra të gjithë të dënuarit apo të akuzuarit gjatë 30 viteve të fundit për krimet e parashikuara në këtë ligj, do të kalojnë sitën e provës së ligjshmërisë së pasurisë së tyre. Asnjë përjashtim nuk do të ketë dhe nuk mund të ketë, dhe çdo përpjekje për të tjetërsuar ndërkohë pronën, duke përdorur familjar apo të njohur, do t'i rëndoj të dyja palët. Kujtojmë se ligji special parashikon vlerësime dhe hetime specifike të pasurisë edhe për rrethin familjar të personave të dënuar apo të akuzuar për krim të organizuar dhe krime të rënda. Për të gjitha nismat procedurale dhe operacionet ekzekutive që do të kryej, OFL do t'informoj publikun në vimësi. Faleminderit.